Luis Eli sfidon vëllain e madh. Korrupsioni në këtë shtëpi mbaron vetëm nëse... Teksa ka qenë duke biseduar me një grup banorësh, Luis Eli ka bërë sërish një nga kërkesat e tij shumë të dëshiruar. Ai i ka kërkuar vëllait të madh që të shtunën të nxjerrë atë dhe Holtën në nominim, duke e justifikuar kërkesën e tij si fundin e korrupsionit në shtëpi. Korrupsioni në këtë shtëpi mbaron në qoftë se vëllai i madh na lë mua dhe Holtën kokë më kokë në nominim të shtunën, tha Luizi.